parë. Unë natën e parë kisha punë tjera. Tash E po natën e parë. pikërisht, po, po kisha punë të tjera, merru me punë të tjera. Të nesërmen atëherë. të kam Po, pyetur. po, pasi më Nikol, kin jeta ti po më jote, paragjykon, më the, tregove çfarë për- paragjykova unë Po ty? patjetër se më kere Si, paragjyku. si, si. Ti me Rogertin. Si. E, A më ke thënë që ti me Kush që rri me paragjykimi Rogertin, këtu? nuk ka Ku mua është be që mund të ndaj paragjykimi me këtu? ty. Ku është paragjykimi Në që qoftë se thash nuk ti është me ky Rogertin? paragjykim- S'është paragjykim, ti po ri vetë me Rogertin, s'po them unë ri me Rogertin. Ti e merr parasysh që do Moj vajzë e paragjykohesh dashur, kur ri me jo, Rogertin. Ti po manipulon shumë gjana. Jo, okay. Ti Në qoftë se po ti na- ndihesh e manipuluar nga unë, më vjen keq. Jo, ti po manipulon, jo Jo, unë nga ti. okej. Ti po manipulon S'po tani manipuloj mua asnjë be. lloj gjëje. Në qoftë se Fare. unë të bëj pyetje dhe ti më Okej. thon nuk të përgjigjem. Jo, ti jam sepse ti je me përgjigjur. Rogertin. Po, sepse Dhe unë kam e di thënë, shumë hajde mirë. bëj një bisedë Se- po, normale. Më merr më Në një dhe qoftë bëj se një bisedë ti normale bën me mua. Me bis- Rogertin Po jam s'kam këtu, nevojë të pra. flas kur unë Po çfarë ai të thjesht thash mundohet të preki Më moralin tim shpjego. aq të fortë dhe vlerat e Po mia ku si të gocë, cënova okay? unë, për shembull, ti Kaq. pse do më lidhesh Ti mua me merr Rogertin? situata dhe i gjeneron Unë jam dhe ai, person ai i individual. gjeneron situata, ti jep ty, ti vjen këtu tani me mua, unë isha në qepun tim, ti vjen dhe thjesht kot prish qetësinë e tjetrit se s'ke ça Të uroj bën. çdo të mirë. Po të kishe Unë po interes e kishe këndoja me treguar. zemra ime, unë O, po shpirt, po të këndoja, kishe interes dhe erdha për njeriu, qef, si nga njeriu në Unë të kam njeri, pyetur. e kishe Shiko, treguar. Ti ndoshta ke dhe nga E kishe papjekuria. treguar. Ti Okej, nuk nga le të papjekuria.